Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi këtu në Pogradec dhe gjatë këtij udhëtimi hasëm në një vëlla tonin i cili në të kaluarën e tij rrjedh nga një familje e krishterë. Ai tani quhet Amr Linishi. Amr, kur keni dëgjuar për herë të parë për Islam? Atë për herë të parë për Islamin kam dëgjuar nga ushtrinjtë e mi të cilët kanë qenë edhe ata nga një familje e krishterë dhe janë kthyer në musliman. Edhe ata më kanë folur për Islamin, për gjërat e para. Edhe kjo ka qenë, domethënë, si ta them, fillimi im në Islam. Ato që kam dëgjuar unë në fillim, fillimi im në Islam, kjo ka qenë. Si pranuat ju Islamin? Islamin e pranova edhe duke lexuar, Kur'anin familjar, i cili më tundon në çdo gjë, çdo gjë e cila ka të bëjë me jetën e njerëzve. Edhe më ka pëlqyer shumë çdo gjë, domethënë, më ka tërhequr pas vetes. Edhe këtë mund ta quaj më si një dhuratë nga Zoti, një dhuratë më e madhe që mund të më jetë bërë. Pastaj shkova në xhami apo duke lexuar Kur'anin, fillova për shkoja në xhami, falja një xhurma. Pastaj po vazhdoja, si ta them, edhe më shumë, thonë, duke falur një namaz. Namaz, e pastaj ku ka ardhur muaj Ramazani, i cili kam filluar e kam mbajtur, më kanë folur edhe besimtarët e tjerë musliman, të cilë ndodheshin në xhami. Edhe kjo ka qenë pranimi Islamit. Plotësisht, për mua. Të ka ndihmuar rrethi kështu? Po, shumë. Rrethi më ka ndihmuar shumë shoqëria brenda xhamisë. Më ka ndihmuar, më ka dhënë shumë përkrahje. Kështu, ana tjetër, si e kanë pritur familjarët? Familjarët e kanë pritur në fillim çuditërisht, thonë. Normalisht, jo mirë, si fillim. Pastaj, edhe ata u mësuan duke parë diçka shumë pozitive te mua dhe duke parë që domethënë çdo gjë po shkonte shumë mirë në Islam. Edhe domethënë filluan reagimet të ndryshonin nga jo fort mirë, shumë mirë domethënë. Sot e kësaj dite shumë shokët e mi ose familjarët e mi këto ndihen mirë kur që unë jam në Islam. Mirë, shumë mirë. Çfarë gjete ti në Islam? Në islam unë gjeta shumë gjithë shka, dhe më thëmë, qetësi, ullëzim në jetë, në gjithë shka. Kjo është gjithë shka, dhe më thëmë, që nuk besoj se ta gjia në asime të jetër. Unë gjeta gjithë shka, dhe më thëmë, në islam. Qetësi në zemën time, qetësi në familje, ullëzim në rrë të drejtë, pra gjithë shka. Mirë mirë që u takua me u pamë, e Allah të dashë bëneset e shëndetë. Selamu alikum. Aleikum, selam. Pra, ishte kjo intervista me ish Krisin, tani vlaun ton, Amr Linishin nga Pogradeci i Shqipëris. Selamu alikum, rahmetullahi wa barakatuh.